Për të folur më shumë për këto arritje, kemi në një lidhje në Skype volleyballisten Erblira Bici. Bici je padyshim një shembull për të ndjekur nga brezat e rinj. E prisni që gjithë kjo sakrificë mund një ditë të shpërblehet në këtë mënyrë? Shumë faleminderit për gjithë fjalët që that për mua dhe për gjithë për mbledhjen e karrierës time. Kishë harruar që ishte vërtet kaq e gjatë. Po është është vërtet që të rinj tani në Shqipëri sidomos e kanë humbur pak besimin se mund të arrin të luajnë në kampionatet e nivelit të tillë, por që me punë normalisht arrihet dhe normalisht është edhe fati në mes. Shpeshherë duhet t'jesh në vendin e dur, në momentin e dur, edhe gjërat të shkojnë siç duhet, por gjithsesi edhe puna kanë ndikuar edhe pa diskutim, pa diskutim. Jeni shembulli konkret në fakt që duhet të ndjeki çdo vajzë e re që ka synim pasionin e saj më të madh ka volleyballin. Jeni vlerësuar ndërkohë edhe nga ekspertët e volleyballit italian ndër 5 më të mirat volleyballiste që Serie A 1 ka. Çfarë pret akoma më shumë nga vetja? Çfarë synon akoma dhe më shumë? Kjo është viti 8 në Itali. Normalisht nuk isha menduar asnjëherë që do arrija të isha dhe të rënditesha tek 5 lojtarët më të mira të këtij kampionati, pasi të gjithë e dinë që është një ndër kampionatet më të forta në botë, dhe këto e tregojnë rezultatet ku shpeshherë skuadrat e Italisë fitojnë Championsin apo kampionatin botëror. Dhe vërtet për mua është kënaqësi të jem aty. Dhe asë nuk e kisha menduar këtë vit, pasi u kthe ishte pas një viti në dysh, të kthesha në njësh, objektivi ishte të tregoja veten edhe që mund të t'ja dilja në këtë kampionat, por asnjëherë nuk e mendova që do shkonte vërtet kaq mirë. Aktualisht skuadra Romës është në vendin e 7 në klasifikim. Cilat janë synimet e klubit këtë sezon? Si fillim objektivi kryesor, pasi duke kuptuar që është shumë e vështirë nga dyshi të kalosh në njësh edhe të vitet kanë demonstruar që ekipet e tjera kanë pasur jashtëzakonisht shumë vështirësi të rinë në kategorinë A1. Shpeshherë kanë bërë një vit dhe janë kthyer përsëri në A2, edhe objektivi i Romës duke parë këtë vështirësi ishte dietesa. Por këtë objektiv e realizuam shumë shpejt edhe përveç se kemi arritur të jemi përsëri në kategorinë A1 për vitin që vjen, jemi të rëndituar në vendin e 7 për momentin, në një pikë larg vendit të 6, edhe u kualifikuam edhe për kupën e Italisë në 8-ën e parë, që edhe ajo ishte një rezultat i pamenduar nga askush që ishte pjesë e kësaj skuadre. Tani për momentin gjithmonë duke bërë gjërat mira dhe duke arritur të jemi në këtë lloj renditje, objektivi për momentin është play-offi, pse jo? Përderisa jemi edhe në renditje mund të jemi akoma të luajmë për play-off. Erblira, krahas formës së jashtëzakonshme që ke treguar në parket, sigurisht nuk kanë munguar edhe ofertat nga skuadrat e tjera. Në të ardhme, ku do të dëshiroje ta shifje veten? A ka Erblira ndonjë ëndër themi që në një skuadër të preferuar, në një ëndër që do të realizoj në të ardhmen? E di që nuk është shumë e bukur, thash, nuk para kam ecur, domethënë nuk është se kam pasur shumë ëndër apo ndonjë objektiv shumë të madh. Edhe pse duke qenë pjesë e Novarës, fitore e Championsit, gjë që as i kisha menduar në një realizova, tani për mua mjafton që në ekipi ku të shkoj, të arrit jap më të mirën time dhe kemë rezultate sa më të mira bashkë me skuadrën. Normalisht oferta tani është po sa qërënisht kjo periuda e ofertave, menageri që të telefonosh për shherë, një stres që do bërë zjedhjen e dur, apo jo për vitin e që vjen, por akoma nuk kam vendosur. Pra mund kemi edhe surpriza, e thëmë ndryshe një lëvizje, tek një skuadrë akoma dhe më e mirë. Ofertat nuk mungojnë, ka ishë mundësimi, dhe i dani. Po jo, kjo... Interesant është faktin, fakt që Erblira sa herë që ka pushime, zgjedh t'i kaloj në Shqipëri dhe madje shpesh herë e shohim edhe në palatin e sportit apo
në ndeshje shumë të forta që ka në volejbollin shqiptar. Mund të bëjmë një krahasim mes kohës kur ju luanit në Shqipëri dhe volejbollit që shikoni sot? Është rritur niveli? Po. Po, është vërtet se sa herë kthehem në Shqipëri, kam dëshirë që të shikoj dhe ndeshjet aty, kam miqtë e mi, normalisht të trajnerin që kam pas gjithë ato vite, edhe niveli për momenti ka filluar të rritet, por është duke u rritur me lojtarët e huaja dhe jo me nga ato vendaset. Dhe për këtë më vjen keq dhe shpresoj që të investohet pak më shumë tek të rejat dhe shpresoj që edhe të rejat kenë më shumë dëshirë për të luajtur volejboll. Pasi volejbolli nuk është vetëm një lojë, por mund të bëhet një profesion për ato. Edhe mund të sipas jush pse ndodh kjo Erblira? Pse gjithmonë vëmendja është për shumë gjëra? Pse gjithmonë vëmendja është tek sportistët e huaja? Pse gjithmonë investimi është gjithmonë tek ato? Mbase nuk kësh mbështetja e duhur. Është më e shpejta që mund të vijë. Kurse me të rejat dhe me volejbollistët shqiptare ti duhet të kesh pak durim dhe të punosh sa më shumë që ti rrisësh ti ato dhe të arrin ato të fitojnë kampionatin apo kemi edhe një kombëtare se kombëtare nuk mund ta bësh dot nga të huajat. Por gjithsesi mendoj se edhe pasja e lojtarëve të huaja mund t'i nxisë lojtarët shqiptarë që t'japin akoma më mirë dhe t'luajnë akoma më mirë. A keti një mesazh për gjithë ato vajzat e reja që synojnë që në të ardhmen pse jo ta zgjidhin volejbollin si profesion të jetës? Volejbolli mua më ka ndryshuar jetën, kështu që pse jo do kisha shumë dëshirë që edhe shumë vajzave të tjera në Shqipëri t'ja ndryshonte jetën, t'i jepte një mundësi më shumë. Një karrierë që vërtet çdo kush mund ta dëshirojë. Edhe të kesh mundësinë të luash në Itali në kampionate kaq të larta edhe kampionate të tjera, nuk është një gjë e vogël. Edhe kur del jashtë Shqipërisë kupton edhe faktin që sportin e vlerësojnë jashtëzakonisht shumë më shumë se ç'e vlerësojnë në Shqipëri dhe për këtë mbien keq që atje mungon akoma kjo pjesë. Kjo është problematika kryesore në fakt që të rinjtë edhe pse mund të kenë pasion volejbollin, ngurojnë që ta zgjidhin këtë sport për të ardhmen si profesion. Erblira, unë të falenderoj shumë. Të rinjtë. Më thuaj. Të rinjtë tani janë të drejtuar më shumë te teknologjia, tek TikToku, Instagrami, më vjen keq që jemi duke shkuar drejt kësaj rrugë, por që jo vetëm atje, por edhe në jashtë Shqipërisë po ndodh kjo gjë. Gjithsesi sporti ku ka më mirë të shtohet jeta.